Këngë dhe vallë në tunelin e rrugës Skardiq Delvin. Kjo rrugua përfundimisht sot dhe i pranishëm në këtë inaugurim ishte kryeministri Edi Rama. Vepra më e rëndësishme e këtij projekti është tuneli i Skërficës, duke bërë që rruga nga Tirana në Sarand të shkurtohet distanca me 45 minuta. Ministri i Energjisë tha se vepra nisi në 2008 me 3 lote të mbetura rrugëve, të cilët u përfunduan në 2018 pas 10 vitesh nga koha kur ishin hapur gjatë qeverisë së PD-s. E kemi nisur në gusht të 2020-s për ta përfunduar në 31 gusht të 2022-shit, ashtu siç premtuam ditën e hapjes, e kemi përfunduar në muaj më parë pra për shënjë gatshëm për sezonin e këtij viti. Rëndësinë e këtij akti, si e kemi thënë shumë herë, është një nga pjesët më të rëndësishme që do të lidhë Gjirokastrën dhe Sarandën, por edhe te Pelena, ashtu siç e kemi shpesh herë edhe me Tarmendin, që u bë te Pelena dhe Gjirokastra me det. Tuneli i Skërficës për gjatë rrugës së re Kardiq-Delvin me gjatësi 1316 metra është një nye lidhëse e rrugës strategjike Kardiq-Delvin për zhvillimin e turizmit dhe bregdetin e jugut dhe Sarandës. Një nga projektet e paketës transformuese për ekonominë dhe turizmin e të gjithë zonës ka një gjatësi prej 34 kilometrash. Ajo është cilësuar si një nga akset më prioritare që shumëton rrugën nga Tirana në Sarandë, e cila tani do të bëhet për 3 orë, duke i dhënë një hov të mëtejshëm turizmit. Ndërtimi u prit prej vitesh nga banorët e Gjirokastrës dhe operatorët turistik, pasi do të afrojë dy qytete që kanë një numër të konsiderueshëm vizitorësh, Sarandën dhe Gjirokastrën, ndërkohë në Nëndë Korrik hapet përfundimisht edhe bypassi i Vlorës.